futbolli femrave në Shkodër është zhvilluar me 3 ekipe, që do thotë masiviteti është mjaft i madh. Një ndër presidentët më të vjetër në futboll me femrave, zoti Ferdinand Jaku, tregon vështirësitë në këtë sport, por njëkohësisht ka optimizëm për mundësinë e zhvillimit të tij. Si çdo fillim është i vështirë, futbolli femror në Shqipëri me hapat e parë të saj mund ta çojmë edhe tash, ka të vështirësitë vetë, por duke patur parasysh dhe kongresin e fundit ku dhe presidenti i UEFA-s vlerësoj futbolin e femrave dhe premtoj që do të mbështesë, fatmirësisht është favori tjetër ku antari komiteti ekzekutiv të UEFA-s është dhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbolit, njëkohësisht dhe presidenti i futbolit të femrave, zoti Armando Duko, mendoj që do ketë një mbështetje dhe një suport më tepër në zhvillimin, në masivizimin dhe zhvillimin e futbollit femrave. Ekipi i Jubandanjes, ku momentalisht jam i vetmi sponsor që mbaj, me gjithë kontributin që ka Federata Shqiptare e Futbollit, mendoj që institucionet tash shtetërore duhet të jenë më afër dhe Jubandanjes ose ekipit historik të Shqipërisë, pra një histori nëse nuk mirëmbahet është destinuar të shkatërohet. Mendoj që me shumë sakrifica po mbjetojmë. Po për Jakun ekziston dhe një mundësi e mirë që ekipi kombëtar i femrave të përsërisë suksesin e meshkujve, duke qenë pjesëmarrës në një kompeticion të rëndësishëm evropian. Ekipi i futbollit të femrave të kombëtarës në Shqipëri është në nivel më lart se ekipet tjera, pavarësisht se ndarja me Kosovën mendoj që ka ndikuar pak negativisht, por futbolli femror në Shqipëri pse jo, shumë shpejt mund të jetë edhe pjesë e kompeticione europiane, por nuk du të, unë du të theksoj një fakt, ma se që mund të vlerësohet, ne nuk kemi gjelëzi, por me Gjido që para disa ditë është shpallur, vlerësuar si golçinuesja më mirë e vitit 2018 në botë.